Rezultati, sepse ne jena në fazë pagajtore, jena drejt përfundimit të mbylljes gjithçka domethënë, sepse dihet që më do të 20 është ndeshja për Champions League dhe kjo ndeshje ne na vleti shumë me pa ku kena anën pozitive dhe negative të ekipit që edhe këtë javë që na kanë kanë në dispozicion të përmirësojmë gjithçka që duhet të përmirësojmë. Blerjet më tre ishin fush sot, sa e kënaqur ishit? Atë në përgjithësi jam i kënaqur me ato blerje, sidomos me ardhin e fundit. Si çka ardje, ajo llogari që është edhe lodhja, e rrugës ashtu, por sot bën një paraqitje të mirë. Por gjithsesi prep ne kena jo vetëm blerjet, por edhe vajza të tjera kena për të korrigjuar ditën e vazhdim, gjithçka që mund kena mundësi. Kjo është formacioni që do të luaj në ndeshjen e parë evropiane, por mund të ketë modifikim. Nuk diskutohet që kjo formacioni nuk ka punë formacioni, formacioni shifet vetëm ditën e ndeshjes, sepse mund të ketë ndryshime, shifet gjendja e vajzave, e gjitha gjanat. Pra dhe me thonë që kjo nuk ishë formë, kjo ishë thjesht një formacion fillestar që fillu me ndeshjen sot, por ditë vazhdim në do të qojmë se do të provojnë gjitha vajzat, sepse në nuk kena vetëm 11 vajzë, në kena të pakten, 18 vajza që janë gatshme për formacion. Objektivi i Vllaznisë në ndeshjen 20 gushtit? Pa diskutim që objektivi jo është kalimin 32-she. Ne kena vu këtë objektiv vetit, edhe afrimet duhur që ka bërë presidenti Matia dhe Steviti ashtu, ne na jep me pas besim vetveti që për kualifikim. Suksese, profesor. Faleminderit.